Në këtë video që ti ke postuar online, ke qenë duke folur për ashvaganda. Ashvaganda, po. Po, është e vërtetë. Një rrënjë fantastike, është një bimë adaptogjene, njëhet ndryshe. Dhe mënyra e përdorimit të saj nga ana e të gjithë meshkujve është nëse merrni kapsula 1 mg në ditë ose më pak se gjysmën e lugës së çajit me ashvaganda pluhur. Okay, mund ta vazhdojmë këtu në studio. Po, ashvaganda ka parë 700,000? Po, më shumë se 700,000 klikime, vetëm në TikTok se janë të rritur të tjera. Pas ka një tani ose kemi problem dhe ka interes. Këtë kuptova unë, pikërisht. Duket sikur kemi problem pra nga shëndetit seksual. Po, po. Edhe ka pas, domethënë, më duket sikur të gjithë ata meshkuj që më kanë ndjekur, më kanë shkruar ku mund ta gjejmë. Madje kanë pas edhe kështu profila fallco. Është tregues. Po, është tregues që kanë një problematik shumë të madhe. Hapi email në Gmail. Hapi me në Gmail. Po, ashvaganda. Vetëm për një pyetje. Plus e bukur ishte që unë nuk e kisha shkruar aty ashvaganda dhe ata kishte nga ata që thoshin, ma shkruaj një çik si e kishte. Po, a të dërgojnë edhe mesazhe të tjera lidhur me këtë temë? Jan kurioz, duan të dinë prej teje? Nuk e ke idenë se sa. Domethënë, këtu kuptoj që vërtet ka një problematik shumë të madhe. Pra mund të themi që shqiptarët kanë probleme me marrëdhënies seksuale? Për çfarë pyesin për shembull? Kanë probleme. Po, nga eksperjenca me pjesën e rrjeteve sociale që më shkruajnë vazhdimisht, kanë problematika shumë të mëdha. Dhe më e keqja ose indikatori jo fort i këndshëm është që shumica janë të rinj.